Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka komentuar vendimin për të mos të vendosur emrin e Sali Berishës në fletën e votimit. Meta tha në një deklaratë për mediat se kjo është një lojë e Edi Ramës. Zero ndikim tek votuesit lojrat që bën Edi Rama në panikun e humbjes së rënd që pret në 14 maj me cicmice të tilla, të cilat turprojnë kolegjin zgjedhor dhe çdo lloj institucioni që pretendon që është i pavarur. Për arsye sepse është zgjedhja e forcave politike që përbëjnë koalicionin, që të jenë paraqitur me një emër apo jo dhe po kështu secili mund të jetë apo duhet të jetë emri në rast se kjo është e domosdoshme. Dhe nuk është se ka qenë një kërkesë Zot Berisha, ka qenë një kërkesë kryetarëve të tre forcave politike në koalicionin Bashkëfitojmë për të qenë emri i Zotit Berisha, meqense ata e kanë patur të domosdoshme që të ketë një emër. Meta ndërkaq tha se Rama nuk ka asnjë kandidat krah kandidatëve të koalicionit me Berishën. Qytetar të Tiranës e nuk ka qytetar të Shqipërisë që nuk e kupton hallin e madh që ka gjetur Edi Rama. Halli i madh i tij është që ai nuk ka kandidat përballë kandidatëve tan. Ai ka ca kukulla të stërprovuara, të stërkonsumuara, të cilët kanë firmosur për të vjedhur dhe për të ndarë plaçkën e pushtetit vendor së bashku me Edi Ramën. Një pjesë për tyre i ka quar se si mbante dot kaq të mëdha ishin zullumet edhe në burgje, edhe në prokurorira. Shumë të tjerë kanë dhe ndërheqje për shkak të skandaleve të mëdha që kanë patur në të kaluarën, edhe të tjerë presin në radhën për të shkuar atje ku e kanë vendin të gjithë shpërdoruesit e taksave të qytetarëve, shkelësit dhe dënuesit e ligjeve në Republikën e Shqipërisë.